si që dini vazhdën e takimeve të cilën ka pas sot kryeministri Kurti, apo kryeministri në detyrë, i cili parti subjekt i cili është edhe fitues i këtyre zgjedhjeve. Sot kemi pas takim me kryeministrin Kurti, një takim mund të them konstruktiv për të qenë pjesë e qeverisë së ardhshme. Ne si subjekt politik rom, si Partia Rome e Bashkuar Kosovës, tradicionalisht jemi munduar që të jemi sa më konstruktiv dhe kreativ dhe të japim kontributin tonë për formimin e qeverisë së institucionit të Republikës Kosovës, për cilat qytetarët e Kosovës kanë mjaft nevojë, për shkak se ky proces, siç e dini, edhe shumë gjatë shkoi edhe u stërgjat. Mendoj që tashmë jemi rreth një përfundimi të mirë. Ne nuk kemi vija të kuqe për asnjë subjekt politik, mirë po duke respektu rezultatin zgjedhor dhe duke pas parasysh që subjekti politik Lëvizja Vetëvendosje është fituese këtyre zgjedhjeve. Sot kemi qenë në takim me kryeministrin, kemi pas një takim jashtëzakonisht mirë, konstruktiv dhe të hapur, kështu që ne kemi parashtruar kërkesat tona dhe njëra prej tyre kryesore ka qenë që pasi që ne jemi përfaqësuar në Kuvendin e Republikës Kosovës me një deputet, që të jemi të barabartë dhe të tatojmë të barabartë në mënyrë të denjë me të gjitha subjektet tjera politike të cilat janë me një vijë me ne. Dhe si ishte përgjigjja? Po ne po presim 15 prilin, besojmë që kryeministri Kurti do t'i ketë numrat e nevojshëm dhe këtë kontekst edhe ne do të japim maksimumin tonë që për formimin e qeverisë dhe shpresojmë që do të jemi pjesë. Në një version tjetër, nëse dështon kryeministri Kurti ta formojë qeverinë e re, a do ta votoni një qeveri të opozitës? Po në interesin tonë dhe gjithë qytetarët e Republikës Kosovës që t'i formojmë institucionin sa më parë. Mirë po, për këtë solucion do të flasim pas 15 prillit.